Po, besnik Tahiri ka kërkuar fjalën kryetari i grupit të AK-s. Faleminderit kryetar, nderuar koleg deputet nga tri partitë opozitare, qytetarë të Kosovës, më lejoni edhe një herë të sjell në rikujtim atë që po e themi në secilën seancë jashtëzakonshme në trajtimin e temave me interes jo vetëm qytetar publik, por në rastin konkret edhe kombëtar, kemi një mungesë kemi një zhvlerësim të temës, patëm një komunikim nga një deputet i cili me detyr e lëshoi seancën parlamentare dhe ne sot debatojmë dhe flasim me qytetarët e Kosovës si subjekte politike tash të shumicës edhe nga gjitha sondazhet në mënyrë që të trajtojmë të vërtetën. Kolegu Legaj i përmendi disa çështje. Të cilat nuk do doja ti ripërsëris, mirë po dua ti sjell tek vëmendja e secilit qytetar që beson në liri, që beson në demokraci dhe që beson në shtetin Republikës Kosovës si çështje të cilat janë rreziqe të mëdha të cilat duhet t'i kemi parasysh. E para ka të bëj me minimin e shtetit. Një shtet e bënd lirë dhe demokratik vetëm atëherë kur fjala e lirë respektohet dhe transmitohet për mes medjave dhe në veçanti për mes televizionit publik i cili jap llogari këti kuvendi e ne japim llogari këtyre e qytetarëve të Kosovës. Është totalisht e papranueshme që lajmi i rrejshëm të bëhet norm në një institucion të pavarur të publikut radio televizionit publik Kosovës. Lajmi i rrejshëm i cili për jetës së vërtetës ka mund dhe mundet që të rrezikoj gazetar të cilat përfaqësojnë portale dhe agjencionet lajmeve e cilat për një kohë gjatë ishin pjesë e linqimit publik. Për më keq, në bazë të dhënave që janë bërë publike, pjesë e kësaj teme përfshihet edhe agjencioni i cili do duhet të ishte siguresa e mbrojtjes kombëtare dhe plasimit të vërtetës dhe po ashtu të paralajmërimit të hershëm për tema dhe jo të jetë burim i një informacioni të rëmë. Ndikimi në RTK nga institucione të cilat nuk kanë asnjë lidhje as me gazetarin e as me fjalën e lirë dhe bërja atyre pjesë e lajmit të rrënshëm nuk ka as emën as mbi emën tjetër përveç se minimit të shtetit të Kosovës. Çështja e dytë lidhe drejt për drejt me logjikën që ne kemi trajtu tash e sa kohë në këtë kuvend të logjikës parti shtetë. Shihet shumë qartë që tendenca me shkarku jashtëligjshëm bordin e radio televizionit të Kosovës qëllimin kryesor e ka pas ndërtimin e konceptit dhe logjikës parti shtetë. Pra një dritare e informimit publik të kthehet në një platformë e një partije
e cila don ta mbyt zërin opozitor, duke e ndalur dhe seancën plenare dhe duke zhvendos në kanalet e cilat jo domosdoshmërisht janë interes qytetarit. Shkarkimi i bordit dhe ndikimi i politikave të institucionit për cilin po flasim nga bordi tek menaxhmenti është çështja e dytë që konfirmon logjikën parti-shtet. Të gjithë gazetarët, profesionistë, të cilët mbi dy dekada apo edhe më herët janë pjesë e këtij institucioni publik, janë përndjekur, janë larguar, janë zhvlerësuar dhe sot shkurja në punë e njerëzve që punojnë në RTK është tortura më e madhe që i bëhet një punëtori të radio-televizionit të Kosovës. Për shkak se ata po ndihen, jo që janë duke shku në vendin e tyre të punës, në institucionin e pavarur qytetarëve të transmetuesit publik të radio-televizionit të Kosovës, por janë duke u ndi që po shkojnë në një institucion që është dorë zgjatur e partisë që sot udhëheq. Pra logjika parti-shtet e rrezikon në esencë funksionimin e demokracisë. Çështja e tretë dhe e fundit, por jo nga rëndësia që sot dua ta plasoj në kuvend, është sulmi dhe sulmet e njëpasnjëshme që ju bën institucioneve të pavarura. Javën e kaluar në Komisionin për Legislacion ishte edhe për raportim këshilli i pavarur i mbikëqyrjes së shërbimit civil, e ishisha se si folshin kolegë deputet nga vetëvendosja, e ata ishin iniciuesit e shkarkimit atij bordit kundërligjshëm. Pra, sulmet ndaj institucioneve të pavarura kanë për qëllim zhvlerësimin e logjikës dhe kontrollit të një shteti ligjor, rrezikojnë në mas të madhe lirin e fjalës e lirë, dhe së fundit, po ashtu, sulmet dhe institucionet e pavara i konfirmojnë edhe mos financimi i këtyre institucioneve. Qofse shkoni dhe vizitoni televizionin publik, shihni që aty nuk ka asnjë investim të vetëm. Investimi i vetëm i kësaj qeverie me logjikën parti-shtet, që po e minon shtetin e Kosovës dhe lirin dhe fjallin e lirë, ka qenë vetëm në kapjen e këti shteti për mes ndikimit politik dhe logjikës parti-shtet. Është për këtë qardje dhe është e denueshme fakti që sot nuk kemi as përfasusin nga kryeministria, as nga ministria e as nga kolegë deputet me e thonë një fjallë ndryshe. Mirë po, nëse cilën fatkesi, ka edhe një fat. Dhe fati është që qytetarët e Kosovës ditë pas dite po e shojnë se kulminacioni i mashtrimit dhe kulminacioni i logjikës parti-shtet po i vjen fundi. Fundi është me 9 shtator, me 9 shkurt. Ju faleminderit.